Gjatë këtij dymujori, përmeti ka qenë i zgjedhur për të vizituar nga mbi 5000 turistë vendas dhe të huaj, të cilët kanë preferuar të kalojnë fundjavat e tyre në këtë qytet dhe për të vizituar resurset e ndryshme turistike që kjo zonë ofron. Këtë e bëjnë me dije specialistët e sektorit të turizmit pranë bashkisë Përmet. Tashmë siç dihet, aktualisht turizmi në Përmet është në majet e tij, duke qenë se periudha e majit dhe qershorit që shënon nga pikat e kulminacionit për pjesën e turizmit. Aktualisht ne jemi duke zhvilluar paralelisht edhe punët në pikat turistike që konsiston në rehabilitimin e rrugëve, pastrimin e territorit, aksueshmërinë dhe pjesën e ndriçimit patjetër. Përfaqësuesi i sektorit të turizmit në këtë institucion pohon se kjo rritje e vizitueshmërisë ka ardhur si shkak i promovimit aktiviteteve të ndryshme dhe kulinarisë që qyteti ofron. Pjesën e promovimit patjetër, kulinarin, artizanatin, por nuk mund të lëm pa përmendur edhe sportet e aventurës që përfshin parashutat, balonat dhe sigurisht rafting, ecje, bike tour, jeep tour, turin me motora gjithashtu, janë një larmishmëri aktivitetesh. Bashkia Përmet ka ndërhyrë në rehabilitimin dhe përmirësimin e infrastrukturës që të çon në resurset e ndryshme turistike në bashkin Përmet dhe zonave të saj, ndërsa ka kryer edhe markimin e shtigjeve për një vizitueshmëri sa më të lehtë nga ana e turistëve.